Shkëm tek binjakët? Tek binjakët. Më thuaj. Binjakët do kenë shanse shumë të mëdha dhe këtë e them me kompetenca të mëdhaja, për arsye, kemi Mërkurin. Mërkurin në trekëndësh me Afroditën, planeti i fatit, planeti i dashurisë edhe i paras, por kemi edhe Jupiterin që futet në 25 maj e tutje në shenjën e binjakëve, që do qëndrojë një vit. Me atë një vit, binjakët kanë përgatiten për vende kyçe, në instanca të larta. Do kemi binjak që do kenë në vendet mënyrë më perfekte, për shembull në çështje pune, karriere. Poste të rëndësishme. Për binjakët. Rëndësishme në çdo qelizë, do thosha, sepse binjakët do jenë. Edhe do shikoni, sepse është një mundësi shumë e mirë. Është një mundësi që ju përket dhe mundësi shumë e mirë. Disa janë bërë disa prapaskena që kanë ndodhur me binjakët, vjen momenti i plotësimit të dëshirave, vjen momenti i gjërave të mëdha që do kenë binjakët për sa përket këtij viti. Dhe mundësitë më të mira që kanë, duke filluar në muajin janar, në janar deri në fund të shkurtit, kanë një ndikim shumë të mirë me një lidhje me probleme ku do ta zgjidhin. Një shtëpi apo pasuri, tokë, ku diun, mund të bëhet një shitje, do të kenë kujdes nga kjo shitje, sepse mund të ketë një problem. Prandaj duhet të kujdesem në shitblerjet, sepse ka një problem deri në fund të shkurtit. Kurse gjërat e tjera janë pozitive. Gjërat e anës shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me peshk të 10 ditë parë, me peshore të 10 ditë tret, është aja dhe zhëja dhe mundësi shumë të mira që do kenë. Shumë mirë, shkon domethënë thua binjakët me peshore. Po. Janë okay.